Mentalitetin e prapambetur të periudhës së socializmit. Mariana, një vajzë punonjëse e thjeshtë, mundohet të grisperdën e ignorancës, të shpëtoj rjetës së merimang të thashethemeve, të paragjukimeve, të mentalitetit, për çka ishte e papranueshme nga partia, ku çdo shije, ndjenjë, këngë, çdo muzik, film, çdo roman, poezi, veshje mode, gjithçka, së pari duhet të kalonte nga syri vigjilenti sekretarëve të partisë, nga drejtuesit e bashkimeve profesionale, dhe nga strukturat të tjera të kohës, të cilat mbështeteshin dhe shtyeshin nga njerëz spion, thashet e me gjin, servil, për të goditur pa mëshirë këdo që me shijet, me artin, me muzikën, kërkonte të dilte nga hapi ushtarak i kuadratit të shoqërisë socialiste. Gjithkush që dilte kundër, gjithkush që nuk i bindej këtij rreshtimi në kuadrat, pësonte fatin e keq si të Marianës. Por më tepër na ndiqni. Para se të fillojmë, ju lutemi fikni celularët. Ju lutemi fikni celularët dhe mbani qetësi. Ju faleminderit. Thank you.
Zgod. Po. Co me thonë, puno pa më bjesh. Ta po? Po, pse, akoma të ndjetë arme ato që ka bërë? Si me thonë shëqe sekretare, duke të ku fjallë të hape në shtu kojë. Ma e në shumë më thimë. E mirë, po mirë, ti në afinë si me donë, përse nuk ka apën ato fjallet dhe për ty? Di që me thonë. Po e pra, sepse nuk ke që të thuash. E pra, fjallet e shka ke kanë, dhe mundësi për të ua ka dhe në e vetë. Ndo është. Nise, në afinë, nise. Ne e si parti, në vinë shpesherë sinjalizime për ato që ka ndodhi këtu në dërmarë. E naturisht, ne jemi të interesuar për formimin e njërës dhe ta. E me sa jemi me dini nga fje, ti ke shëqëri me Marjanë. O, të ndërmi një vetë. Pra ndaj pra të kam ti rurë. Duam të rrasë rrash pak në lidhje me shqie dhe Marjanës. Që libra le zonë, që muzikë dhe gjonë, se që janë pikërisht ndikimet e hua e të librave dhe të filmave, që e kam bërë atë të tari idera atje, sa të shkatroj një familje të rejë. E naturisht, ne e si parti, nuk do t'ale në kurs të si një gjithë të tjilë. Për ndaj a fje, do në të nga sërë është pak në lidhë në të gjeqë. Po, unë nuk ti në tja së gjë. Po, ti me ndohë. Me ndohë një e. Ti në sigurit ti që e dëshme të t'i kërë recituar një vjërsh. E ti që kam dëgjua të tjilë. E ke dëgjuar do e mos. Sepse pikërisht ajo vjërsh është liberalit e dekadente. Ç'është kjo dashuri? Që burin e shem ka dhe gruaj nuk e ndjen? E përse gruaj atë mos e ndjen? Ha, do më thënë si pasaj, gruaj është i periore dhe burin. Do më thënë diferencimi diskërë. Me fjallë të tjera, ajo është kundër në atëpimi të plot të gruajs. Unë në afje ullu. E shikon pra. Si të fyrë, dikime të huaj e rëvizatit të bërgjezit të kryu. Pra ndaj një tonë të tjë. Shlibe dhe zonë Marjana dhe nga një nga tonë. O, nuk e ti, nuk t'ja që. Shiko se. Qa? Po ti, në t'ja në kesho që Marjana. Si ka më njësi të mos e dishë këto që po të tonë? O, që është e vetit a Marjana dhe zonë shumë? O, këto që do një me ditë ju, nuk ti që me thonë. E shpo? Si qëri? Si qëri. Në t'ja më bimë, mos ke pa të një daj që në kohën e luftës ka bashkë punuar me balin? Pa, unë e kam pas të daj. E pra, dokumentat janë të sakë. Dhe në dosjet tënde, është qënuar gjithë shka. Më falë, unë nuk me kuptoj. Si dhe ka, dajaj me problemin e Marianës. Jo, jo, gjithë e direkte të nuk kam. Po mos arro t'i vazhemi s'on t'a thash dhe njerë në fëmi. A të vendit të ndër e pa shumë dhe ty do t'i bështu dhe një. Unë po përpishëm të punoj sa më mi. D'akor! Por kur partia të tonë të eshi sinqerë dhe ta një mosha të ti refuzon. Po refuzon ku shumë? E pra! Unë doja të dhja, që libra le zonë Marjana dhe nga i përna të ndër sa ti më veshë. Cili ka qatë libri i fundit që ka le zonë Marjana? I fundit të ty? Po? Zonja po vaj i flotejnë. Po, përse bëm fjallë këj liber? Këj liber? Bëm fjallë për një vaj që lufton për një jetë në të minë. Po? Ajo do në shumëllimke. Po? Dhe në to që të redohet në burra së ti qka e pa vlerë. Aaa, ka patur linje me ta. Po? Po, po jamë e në fjetë të më parë. Me fjallë të tjera, me qëndër të roman, është një femër që kërkon një dashurit dhe lirë. Në regull a fja. Tjetër, tjetër, që më përkësh? Tjetër... Po? Asë gjerë. Mirë, s'ka po dhe. Me gjitha të, në qovë se do të kesh diçka tjetër, ti do të bishë të në sinjalizosh me. Nuk të rikë? Jo, në fja, jo, nuk më të rikësh. Po, si më thesi, kështë e kjo zërë? Po, vaj... Do t'i shënë është parë në të co tjetër. Si? Firmë poshtë. Thank you.
Sa me ndjema me qështë. Nuk shikon vetin qështë bërë. Moj, ajo është bërë patrueshme. E pra qofti që e duron. Kush të farë që e duron? Asaj, është litë unë të duaj. Ska faj ajo, kër e duron. Ajo balë shpalletra të sërdia. Ma zëndit, Peti! Po postaj? Po postaj? Pra, ne e kemi në tonë. Po si kur të gjitha këto, të janë grejnë në një ndërgjë kolektivit. Ah, dhe të gjitha ato argume, të do. Ka një e kuptozën, do më thënë të afiturojnë nga vërmarja. Pasa bukur të vajtë me mëndërë. Duhet të diskreditonë. Ta bëjmë lecë që të mëse ngrejnë kokën në kurë. Ashtu, i morale, bleqito, i morale. Ku do të futesh ta shi? Hë, nuk e ku televizesh, jo. Thank you.
Sa mi që të mere të fundi? Do të me gjukojnë mua si morale. Sa tu? Pikërisht pra, prandaj duhet të çon. Pse ta urdhëtet kjo në nivelin
Ti ke të drejtë, si ku të rritë. E fa mënyrat duhet të rëgoj vendin. Vendin duhet të rëgoj ne dhe jo kjo. Ne të bëjmë donë dhe kjo të sajë. Ne të kryu e thonë. Nuk më kryu. Më bënë është me punë të rritë. Ne kuptoj të... Ne të rëgoj. Po bashkë me të do një losë e një dhe ne. E përse të qojmë? Po si përse? Që të më bësh mendin me fjallë sa me ndeshme. Se nuk lecë e libra një vera. Se nuk dëgjëj muzikë tuaj. Se s'kam patur marrë vërë një masë një djarë, shumë? Apo të vrije me të kërkoj mëshirë? Të gjohë për mëshirë, po dhe kështë më të është? Atërë dojë të vrije me të themë se të kam i sira, tara, hatra, të gjitha të ja u thuash? Jo, nuk bjenë në nivellin e tyre të djetë dhe si pëtesë. Imorale. Imorale. Bledja shtyhet për nesër. Para jush sot, u rritë si një fëmijë.
Në kërë e shonë sot që eci, eci në kam të veta, si që e ishte o them, jam ka që lumëtur, që ne kemi fëmi ka që të mirë, ka që të talentuar, sa dhe një falenderit pa fund. Përveç kolegën që më mbështetën dhe falemderit, kam një mikeshën time që është më shumë regjizore se unë, është më shumë artiste se unë, ajo është Elma Dorezo. Ajo për mua sot, bëri këto uvë në ditë shirë. Do të shirë të qytetin tim të vëndë lindjes, po të ishte djelë, por ajo pra në ditë edhe në shirë. E gjitha dilin këto. Dhe fakti që ajo mbrëm në orë dhe vona më shkruan, unë nuk duhet të të kthej shpinën në ditën tënde që ti pret të korësh fitore. Unë e kora sot me nxënësit, me kolegët, me drejtuesit, me Elmën, me qyteti unë ti të vëndindjes. Poftoj Elmën dhe drejtoreshën që ma besoj. Faleminderit. Kolegëve tani shumësuesve, dikur, Palati Kulturës ka dhënë në skenë pjesë teatrale shumë bukur. Dhe në qoftë se si ju ka shpëtuar, do më thënë ai vështrimi juaj kritik, ka qenë profesor Yoni Barajtari, me ish nxënësit nga vitet 80, e ca, mos gëboj, ku ka dhënë në skenë pjesë teatrale. Dikur, s'dua që të shumë nxjerë një moment, po kam pas një maturën time, maturën e motrës Kësivjes, Kesi Zani, kam bërë në skenë pjesën teatrale Karnavalet e Korqës, nga Çajupi dhe vërtet ka qënë mrekulli, ka qënë dhe i matur tjetër, kështu që në hapim e më të mirëve Zëshkina, e soli atë që vërtet kështë qytet ka talenta, ka nxënës shumë të mirë, por kur ka pasion, ka dëshirë, ka zemër, themine, punojt me zemër, realizohet të tila gjëra, në mësusi të gjema të qefësi, dhe qefësi për fëmijët tanë është të ngacmojmë atë që është me e bukur, shpirti artistik, dhe ata e solën të tek nësot, të lima. Falenderojmë dhe ju që jeni të pranishëm, falenderojmë prindrit që në mbështesin në çdo moment. Janë ata që sjellin fëmijë kaq të mirë, pa ata dhe pa këta nxënës ne nuk do realizonim projektet të cilat kaq të bukura. Të lima. Atëherë do të ndaj me ju këtë certifikat, i jepet mësuesit Trëndelina Verushit në kuadrin të shfaqjes. Në kuadrin të shfaqjes në Atëmën dhe nismave të tjerë që kanë si synim edukimin e artit, nxënësit e klasës së 11D në shenjë falënderimi akordojnë Trëndelina Verushit titullin Mësuesja më e mirë e vitit. Thank you.
Faleminderit shumë. Nuk jam e vetme, më mirë, ne jemi të gjithë mirë. Unë thjesht zgjova te këta artin, teatrin. E kam dashur vetë dhe doja t'ia përcjellja këtyre, as më pak dhe as më shumë. Faleminderit edhe një herë. Kjo certifikat është për gjithë nxënësit, kështu që së bashku e keni këtë certifikat. Shkinat, për gjithë nxënësit dhe ju. Suksese dhe urime. Ne sot kuptohet e bën për prindrit, për kolegët, nesër, përsëri ju presim këtu. Dhe gjithë bashku e jani në teatr.